Numri është nga ky ulët, janë vetëm 16 azilkërkues, 10 të cilëve nga Bangladeshi, 6 nga Egjipti, dhe jo më kotë janë zgjedhur, mendoj unë, nga këto dy komësi. Pasi këto dy komësi, Egjipti dhe Bangladesh, janë në listën e 22 vëndeve të konsideruara të sigurta nga shteti italian, që dhe të thotë se nuk lejohen të paraqesin kërkesën e tyre për azil në një vënd antar të BE-s, në këtë rast Shqipëria. Dhe jo më kotë janë zgjedhur nga këto dy komësi, pasi këto dy shtete, si Egjipti, ashtu dhe Bangladeshi, janë futur në listën e vendeve të sigurta që ka Italia vetëm pak muaj më parë, në maj të 2024. Ka pasur debate të forta edhe për këtë listë. Në Shqipëri ndoshta është pak e vështirë për ta konceptuar, por një vend konsiderohet i sigurt. Azil kërkuesit që vinë nga këto vende nuk kanë të drejtë të kërkojnë në leje qëndrim në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe në bazë kësaj normative, shumë kërkesat e azilantëve janë në stand-by apo janë aso që ka shkaktuar sot kolapsin e sistemit të azil kërkuesve në Itali. Dhe mbi këtë normativ është përqendruar dhe apo fokusuar vendimi i fundit i gjykatës së Strasburgut, i cili ka vënë në dyshim dhe partin Meloni Rama. Vendimi i cili është marrë në 4 tetor të 2024, duke referuar rastit të një shteti si Moldavi, i cili kërkonte azil në Republikën Çeke, të cilët ishte refuzuar, por gjykata e Strasburgut, i cili ka thënë, vërtet kemi një listë vendesh të sigurta, siç është në këtë rast dhe Italia një listë me 22 vende. Por kujdes, shton gjithashtu se nuk duhen përgjithsuar territori këtyre vendeve, nuk duhet përgjithsuar